Të nderuar miq, përshëndetje. Mirë se erdhët në emisionin Në Fokus. Revista Medius më troqi me numrin e saj të ri, Identiteti përballë modernitetit. Ishte titulli i revistës Medius. Tashmë është kthyer në Institut Komunikimi Medius dhe unë do doja të kuptoja çfarë është dashur të përcillet në këtë numër reviste, kur vjet një titull i tillë, Identiteti përballë modernitetit. Epoka moderne është një epokë tepër impresionuese, mund të themi, për shkak dhe të teknologjisë në cilën ajo ka ecur. Sot fjala e fundit është teknologjia dhe njerëzit janë munduar që të përshtaten me të ose të ecin sipas saj. Dhe për të diskutuar edhe rreth kësaj teme, për të diskutuar se çfarë fshihet në këtë temë, unë kam të ftuar në studio zotin Agim Baçi. Mirë se erdhën në studio. Mirë se vjen. Ndoshta në çdo epokë mund të ketë përplasje, mund të ketë kriza identiteti. Megjithatë, pse është vendosur që të jetë identiteti përballë modernitetit? A janë të dy konkurrent apo ecin me njëra tjetrën, apo ju doni të shpjegoni se si është identiteti kur vendoset përballë kësaj epokës moderne që ne kemi? Në epokën moderne dhe postmoderne, identiteti është ndër tiparet më të rëndësishme që është vënë në diskutim dhe është vënë në dilema shumë të mëdha. Për shkak se moderniteti dhe postmoderniteti kanë treshina shumë të diskutueshme, lidhur me identitetin, për shkak se përmbahen në diskurs antitradicit dhe antihistori dhe antifetar. Në raportin duke pasur këtë lloj diskursi, pra antitradit, antihistori dhe antidiskursin e besimit fetar, ai që tronditet më shumë në këtë lloj furie sulmesh është identiteti, për shkak se qoftë tradita, qoftë historia, qoftë besimi, janë elemente shumë të rëndësishme në identitetit dhe kur goditen këto, atëherë identiteti fillon të marrë pikpyetjet e mëdha. Për shembull, sot është vënë diskutim teatri, vetja, demokracia, liria, kufit tanë, cilët më parë ne i merrnim si të mirëqenë. Dhe në këtë lloj botet sot me të komunikimit furishëm, ku teknologjia pothuajse ka rrëmbyer gjithçka, domethënë, a jemi neve të dëzotët që të ruajmë identitetin ose të theksojmë elementet e tij? Pse na duhet? Njeriu ka nevojë për identitet, ka nevojë të identifikohet me gjërat që e përfaqësojnë. Dhe kur këto gjëra vijnë në diskutim, njeriu nuk e ka më qetësinë e duhur për të vendosur për gjërat e vetvetes, për marrëdhëniet me tjetrin, për marrëdhëniet me veten, për marrëdhëniet me shoqërinë. Kështu që duke vendosur këto në diskutim, identiteti merr atë pikpyetjen e domosdoshme. Cili është identiteti jonë? Si mund ta ruajmë atë? A vlen ta kemi, domethënë, prapë kaq të rëndësishëm, apo në botën e sotme duhet mos ta kemi më vëmendjen ndaj identitetit? Edhe revista ju fokusua këtë, domethënë, ky numri i 4 i revistës, ju fokusua kësaj çështje. Megjithatë kemi, ju e thatë, por është vërtet që kemi pikpyetje për çdo gjë që na rrethon sot. Për ato kufi që ne kemi njohur përpara, por ndoshta mundohemi që çdo gjë, çdo fenomeni të japim përgjigje në mënyrë shkencore, duke qenë se shkenca është dhe teknologjia kanë përparuar në format saj më të larta. A mund të themi se sot njeriu ka një krizë identiteti? Shiko, pas lëvizjet protestante, domethënë ekzistencializmi, dhe pastaj që janë pararoje modernitetit dhe postmodernitetit, sepse moderniteti nuk ka lindur as 50 vjet e fundit, as 1 vit e fundit. Ka mbi 200 vjet që diskutohet, domethënë moderne do thotë tani, shpejt. Pra. Dhe ky koncept i shpejtësisë ka thelbin vetë tek teknologjia. Aty e merr gjithë formatin e vet, raporti tani dhe më një herë. Edhe që ajo quhet pop hedonizëm, që ka çuar njerëzit drejt dashurisë për të sotmen, për gjithçka që shef rreth rrotull, atë që i shef syri, domethënë ta jetojë gjithçka këtu, dhe kjo ka sjell pikërisht sulmin ndaj identitetit, sepse identiteti ka lidhje me të shkuarën, me traditën, me disa norma morale, të cilët i kemi trashëguar. Dhe realisht kriza e sotme ka pikërisht të thyrje të mëdha. Pra, do të zhdukim gjithçka dhe do të mendojmë se vendosim ne për moralin,
e ndërtojmë ne vetë moralin, kemi ne drejtën, si thon për shembull ekzistencialisti si Heideggeri, si Sartre, që njeriu e vendos vetë, se e vjen ekzistenca, pastaj ka drejtë të vendos vetë kufit, moralin dhe apo do të mendojmë që disa drejta të rëndësishme për njeriu kanë zbritur dhe ato e mbajnë gjallë në raport me botën, me historinë, me ato që fundit ne duam apo s'duam, kemi një pikpyetje që themi që a është njeri apo nuk është njeri, jo për modelin se ecën me dy këmbë apo jo, domethënë, por ne thellë dim që njeriu ka disa tipare të rëndësishme që janë raporti me moralin, me drejtën, me të vërtetën, me të bukurën, çështja është që unë kam prekur, diskutimi ka filluar që në raportin me letësinë, është një nga profesorët Kalinescu që ka bërë pyetjet e modernitetit dhe thotë që diskutimet filluan që kur vun diskutim letësia klasike. Pra u vun diskutim raportet me Homerin, me Platonin, me Shakespearein, dhe kjo solli një lloj relativizimi të debatit. Dhe relativizimi çon pikërisht në pikpyetjet që kanë të bëjnë me identitetin. Fakt cilët jemi ne. Njeriu ka nevojë, nëse nuk arrin të kthej përgjigje, do jetë gjithmonë i paqartë për ato që do i kërkoj vetvetes. Nëse ti nuk e di se cili je, nëse ti nuk e domethënë të pikpyetjeve tua për veten, çfarë të bën ty të ndihesh mirë, çfarë bën ty të ndihesh keq. Atëherë do jetë shumë e vështirë të orientohesh në botën e sotme, ku ti sulmohesh nga spektakli, nga një shoqëri që vetëm të jep informacion, që të jep të mbushej me çdo lajm, po. Kështu që orientimi është dhe më i vështirë se që kam pasur nevojë gjyshit tanë. Dhe kemi rastin kur njeriu e sheh veten të shkëputur nga shoqëria në këtë rast, për shkak se modernizmi si një individualizëm të tepruar të njeriu, duke bërë atë të mendojë vetëm për veten e tij dhe të mendojë se ai përcakton bazat e jetës së tij, përcakton çdo gjë, por në këtë kohë harron se është pjesë e një shoqërie. Çfarë ndodh në këtë moment? Si arrin ta transformojë njeriu në moderniteti? Parashikon të Tocqueville në librin e tij kur thoshte që shoqëritë e ardhshme do të rrezikohen nga një individualizëm i thellë, individualizëm që fakte veçon nga shoqëria. Po njeriu është sa individ ai që në shoqërore. Nëse ti anon nga njëra ose nga tjetra, ke prishur një ekuilibër të identitetit tënd. Pra ne kemi nevojë për individualitet dhe për marrëdhënie shoqërore. Individualizmi i thellë që mendon se njeriu vetëm me veten e vet mund të bëjë gjithçka, e çon atë drejt një humbje të kontaktit me tjetrin, dhe në momentin që ne humbim dhe nuk vlerësojmë raportin me tjetrin, ka shumë mundësi që të kemi humbur kufit për të kuptuar vetveten. Pra, në një lloj mënyre siç them unë që tjetri jemi ne. Mënyra se si perceptojmë tjetrin, fakt kemi perceptuar veten tonë. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme, në periudhën e sotme postmoderne, pikërisht këto pikpyetjet që njeriu ka nevojë t'ia bëj vetes, kanë marrë atë grushtin e hekurt dhe e kanë vënë njeriu në një dilemë shumë të madhe. Për të marrë një shembull shumë thjesht që se si njeriu ka nevojë për disa rrethana që ndonjëherë i merr si të mëqena, është për shembull kur ka lëviz nga një vend në një vend tjetër, nga një shtet në një vend tjetër. Dhe kur gjenden përballë pyetjes që mund t'i bëhet, cili je ti? Çfarë duhet ty? Çfarë përfaqëson ti? Si mund të prezantohesh? Dhe shpesh herë njerëzit mbeten pa fjalë, sepse nuk kanë menduar kurrë se cilët janë. Domethënë kanë jetuar ashtu siç e kanë sugjeruar dhe nuk kanë ditur të bëjnë pyetjet e vetja. Çfarë jam unë? Çfarë bëm mund të jem mirë? Çfarë është e imja, domethënë, si përfaqësohem unë? Si mund të prezantohem unë? Çfarë jam unë për dikë tjetër? Çfarë është ai tjetri për mua? Dhe unë pikërisht në këtë esencë, domethënë, dhe gjithë revista orientuar që shkonte drejt debateve, dhe ne kemi folur edhe tjetër, revista ka një veçanti që merr një temë dhe të gjithë shkruajnë rreth asaj teme nga ana sociologjike, psikologjike, kulturore, historike, ekonomike, politike, me diçka që është sensi është për të marrë një çështje për të kuptuar këndvështrimet e ndryshme dhe për të thënë që sa e larmishme është bota dhe se si një fakt ose si një kate këndvështrimin e ndryshëm, por fakti është po një. Si më thënë që bota është po një. Si më thënë që ne kemi nevojë për një vazhdimsi. Dhe ajo që është interesante është në fakt te kjo temë kur flitet identiteti përballë modernitetit, shifet në shumë spektra dhe shifet në fusha të ndryshme, nuk është se shifet vetëm në anën sociale të saj. Me sa kam pa edhe në pjesën e revistës,
kjo shifet në fusha të ndryshme të jetës, cilët sociologjia është një fushë, politika është një fushë tjetër, historia është një fushë tjetër. Ekonomia është një fushë tjetër, filozofia, pra ne mundohemi që si një puni globit ta shikojmë në të gjitha këndvështrimet, sepse njeriu ka nevojë që të kuptojë që nuk ka vetëm një mendim për diçka, janë dhe mendime të tjera. Dhe puna është si ti je i aftë ose si ti do guxon ta ballafaqosh mendimin tënd dhe mendimet e tjerë. Dhe të kuptosh që bota nuk fillon dhe nuk varet për, domethënë për aq sa mendon ti. Dhe bota nuk është aq sa ç'mendon ti. Dhe faktet, domethënë, duam apo s'duam ne, domethënë, janë të rëndësishme për të parë në disa këndvështrime. Kështu që kjo ka qenë tendenca e revistës dhe fatmirësisht janë bashkangjitur emra shumë të rëndësishëm, domethënë, që mund t'i lexosh, mund t'i përmend, siç janë Ervin Atibi, Selami Xhepa, Kim Mehmeti, Milazim Krasniqi, Blendi Fevziu, Fitim Zekthi, disa prej cilëve kanë pas testuar me Armand Bora, Clementin Mile, Emine Sadiku, Kap, domethënë emra të cilët pra është një vend se tush ku po mblidhen intelektual për diskutuar rreth temave që ndoshta shqetësojnë shoqërinë e sotme. Sepse po ta shikojmë domethënë këtu ajo që do të pyesja ishte në një temë të saktuar, ju arrini që të jepni një zgjidhje apo ju ngacmoni njerëzit për të filluar që ata të mendojnë rreth pikpyetjeve që kanë në kokën e tyre. Shiko, është kjo e fundit që thatë, domethënë, revista tenton të ngreca pikpyetje. Ngren të ngreca shqyrtime, nevojën për shqyrtime dhe për konsiderime nga njerëzit që e lexojnë. Dhe përderisa ne mendojmë që vetë revista ka disa këndvështrime, është i përthënë që është e hapur, është një horizont i hapur për të pranuar edhe këndvështrime të tjera. Kjo është vetëm një shtytje, një ndezje katalizatori për të debatuar gjëra të tilla, që janë të rëndësishme, që ne si shoqëri kemi nevojë. Por për shkak të një historie më 100 vjeçare, qoftë me kulturën, por sidomos me një dehumanizëm të thellë që ka kaluar shoqëria shqiptare në komunizëm, ne nuk kemi shkuar drejt një debati të vërtet për shumë nga çështjet që shqetësojnë një shoqëri. Dhe kemi një kaos të mendimi për shkak se ne kemi trashëguar një elitë të emëruar, jo të elitë vërtet, e cila domethënë duke ardhur nga kultura e bindjes, duke ardhur nga kultura e servilizmit, nuk ka arritur dot të imponohet shoqërisë për të debatuar çështjet e vërteta, domethënë, dhe kjo ka shtuar raportet e gënjeshtra në një marrëdhënie. Se ka krijuar një realitet tjetër që nuk ekziston, domethënë. Ndoshta ta bindesh dika për diçka që nuk ekziston në të vërtetë, por që nuk është kjo, domethënë ka krijuar një lloj pafuqie për të debatuar në mënyrë të vërtetë dhe për të pranuar atë që është e rëndësishme për njeriu dhe kjo bën që shumica e qytetarëve në këtë lloj presioni të kësaj kulture të bindje dhe servilizmi mos të kenë fuqinë të kërkojnë atë që duhet, po domethënë sepse ka funksionuar arti i dekurajimit. Arti që i ka dekuruar njerëzit mos kërkojnë atë që duhet për vetveten, mos kërkojnë të vërtetën dhe mos kenë orientimin e dur për të pyetur veten dhe të tjerët dhe për të kërkuar atë që i jep dinjitet, i jep identitet, i jep kulturë, domethënë i jep raport të rëndësishëm për marrëdhëniet në shoqëri, në familje, në ato që i duhet për ditëshmërinë e tij. Megjithatë kjo është diçka, një fenomen i cili ka lënë pasoja, sepse këtë e shohim ndoshta në shumë raste e shohim në ditët e sotme. Megjithatë sot ju e përmendët pak më parë, jetojmë në botën e spektaklit dhe gjithë njerëzit janë të apasionuar për të qenë të famshëm. Mbretëria e lajkeve quhet ajo që kemi në ditët e sotme në rrjetet sociale ku secili ka një profil dhe mund të shprehet mund të shprehë mendimet e tij, mund të ketë ndjekës dhe në këtë botë të spektaklit ku njeriu është i imponuar që ose të jetë pjesë e spektaklit ose ngelet jashtë vëmendjes së gjithë tjerëve, si mund njeriu ta ruajë identitetin e tij. Prandaj dhe ne kemi shtruar çështje të tjera, ju preket teknologjinë, një nga numri 2 të revistës ka qenë pikërisht pasojat e jetës teknologjike. Dhe kemi shtruar këtë çështje ku kjo që thatë juve është vetëm diçka, sepse për shembull sot bota flet për transhumanizmin që vën pikpyetje çështje morale se kush do ta përcaktojë tjetrin, si do jetë njeriu në të ardhmen, a mund të vendosim ne për fëmijët që do vinë, domethënë pra janë pyetje edhe më të rëndësishme se kjo që kemi, por
bota e spektaklit inkurajon dëshirat, inkurajon instiktin. Dhe me instinkt njeriu shkon drejt raportit të frikës, poshtrimit, të një marrëdhënie që nuk është e vërtetë dhe që nuk tenton të nxjerrë njeriu gjërat thelbësore që e mbajnë atë lidhur me të përhershmen, me të përtejshmen, me ato pikpyetjet e mëdha të njerëzimit, por e bën që të jetojë vetëm sot për sot, me pikpyetje të mëdha. Dhe kjo quhet ai pop hedonizmi që ne e kemi lidhur në raportin e identitetit, por pop hedonizmi lidh gjithë raportet që ka të bëjë me pop hedonizmi, por ato që duan ta kuptojnë është dëshira vetëm për të tashmen, për ato që shikojmë për të shpejt, për të bërë. Pra, dhe normalisht që në 2002 madje, nobelist ka qenë Daniel Kahneman, një filozof amerikan, një psikolog, dhe ishte e hapi që pse mori Nobelin në ekonomi një filozof, në fakt shpjegoi pikërisht edhe ai ka thinking fast and slow, mendimi shpejt dhe mendimi ngadalt. Po në fakt ne jemi sot të pushtuar nga mendimi i shpejt, nga mendimi përmes shifre shkruaj, konceptit shifre shkruaj, mes konceptit instiktit, gjë që i bën njerëzit që mos janë thellë në ato që i duhet, në ato që kërkojnë, por nxitojnë dhe ta shpjegojnë edhe përmes asaj vetëm që shohin pa u menduar gjatë dhe pa kaluar në një arsyetim. Dhe gjykimet me instinkt dhe gjykimet me instinkt rrezikojnë që të jenë vetëm pjesë e spektaklit dhe jo pjesë të menduarit të thellë. Në fakt kjo është ajo që kërkohen ditët e sotme, po të shikojmë në media mund të shikojmë që ajo që ngjall më shumë interes është një spektakël sesa një debat i fillt që mundet të bëhet në një televizion për të pasur si qëllim informimin e publikut ose për të thirrur një studio televizive njerëz të cilët prodhojnë mendim. Në fakt ajo që është e rëndësishme ditët e sotme është që të prodhohet sa më shumë spektakël. Dhe kjo ndoshta sepse ju më thoni që kjo është një krizë, por a është kjo ajo që duan njerëzit, sepse edhe ata të cilët sot i përgjigjen këtij trendi janë gazetarë, janë intelektualë të cilët detyrohen që të shahen mes veti, po për të arritur një grad të lartë, sa mund të themi, të shikimeve. Spektakli ka aleat instiktin, dhe në instinkt pothuajse marrin pjesë të gjithë. Në instinkt është inkurajimi i epshit, nuk është inkurajimi i mendjes. Po, a detyrohet një intelektual tashmë që ti përgjigjet këtij lloji formati, dikush i cili prodhon mendim. Në vëmendje, bota spektaklit tërheq gjithnjë më pak njerëz që kanë bën me arsyetime dhe parapëlqen ato të cilët marrin pjesë dhe nuk kanë më kufi për të thënë gjërat të prindrit tanë, gjyshit tanë, së gjyshit tanë, as nuk u shkon të mendja që mund t'i thonin publikisht dhe mund t'i pranonin publikisht. Pra, kjo është shtyrja e kufirit të spektaklit, ku quhet në fakt shtyrja e kufirit moralit. Ka bërë që gjithnjë më pak po të ndjegim mediat e mëdha, gjithnjë më pak ka njerëz që arsyetojnë, gjithnjë më pak ka njerëz të cilët vijnë përmes një shpjegimi të arsyeshëm me shumë fakte, por kemi të bëjmë me të menduarit e shpejt, ku gjërat thuhen me debat, ku duhet marrin pjesë, ku vlerësohet nganjëherë bukuria, ku vlerësohet domethënë paraqitja e jashtme, pamja, pra ku mendimi gjithnjë bëhet më pak i pranishëm dhe ku trupi edhe gjërat e tjera të instiktit marrin iniciativën dhe mendimi mbetet në sfond. Këtë do të kemi një pauzë dhe të kthehemi në pjesën e dytë. Nderuar miq, pauzë dhe kthehemi në pjesën e dytë. Qëndroni me ne. Nderuar miq, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit. Jemi duke folur për një temë të revistës Medius, cilën e kam këtu, Identiteti përballë modernitetit, ajo që është tema kryesore dhe kjo më pas e parë në fusha të ndryshme nga intelektualë ndryshëm, njerëz të rëndësishëm, të cilët flasin rreth kësaj teme nëpërmjet shkrimjeve të tyre, nëpërmjet mendimit të tyre. Ajo që doja të pyesja në fakt për të kthyer pak edhe në histori, dikur njerëzit kanë pasur identitetin e tyre fen. Pra, feja përbënte një mjet identiteti tek njerëzit, ndërkohë që sot moderniteti
e lufton fen si diçka të prapambetur, si diçka që i përket së shkuarës. Moderniteti nuk është i kënaqur me klasiken, e quan atë diçka të vjetër e cila i ka lënë njerëzit nga mbrapa. Kjo si ndikon tashmë tek njerëzit, cilët më përpara kanë pasur një identitet të tyre dhe ata duan ta ruajnë dhe ditët e sotme, po pa u dashur që të shihen si të prapambetur. Përgjithsisht, domethënë e prekët, moderniteti dhe postmoderniteti do të ta konsideroj besimin si diçka antropologjike, si diçka domethënë muzeale, si diçka që i përket shkuarës. Ndaj dhe thash, moderniteti dhe postmoderniteti kanë thelbin e vet diskursin antifetar, antitradicional dhe antihistorik. Dhe ndoshta kjo është thelbi i asaj që sociologët dhe psikologët sot e kanë shpjeguar që ka shkuar drejt një dështimi, për shkak se njeriu pa traditë dhe pa histori, dhe sidomos pa një pikë referimi për gjërat e përhershme, rrezikon që të marrë rrjedhën e gjërave pa shumë lidhje me njëra tjetrën. Ose të ngelet pa identitet. Nuk është se ngelet pa identitet, po identiteti është ai që goditet dhe nuk ka më atë thelbin për cilën ne jemi funksionuar. Çdo më thënë identitet. Ta dish se çfarë është e rëndësishme për ty, çfarë është shëlpësore për ty dhe çfarë të bën ty të ndihesh se një identiteti ka disa shtresa, ka komsinë, ka besimin, ka gjuhën, ka gjëra të cilët ka moralin familjar, ka mbiemrin, ka vendlindjen, janë gjërat që te njeriu në momente të ndryshme marrin reagime të ndryshme. E ka shpjeguar një nga është filozof dhe shkrimtar shumë i mirë, Amin Maluf, ka një libër shumë interesant, Identiteti vrastare, dhe ka shpjeguar se si për njeriu shtresëzimet të ndryshme të tij në momente të ndryshme marrin prioritet. Dhe vetë Amin Malufi, duke qenë një libanez i krishterë me gjuhën nënës arabisht, që ka jetuar deri 27 vjeç në Liban dhe pastaj ka shkuar në Francë, e shpjegonte fare mirë këtë që thotë që kur ikin në Francë, thotë pasi më dëgjojnë, thotë mirë, thonë po ti je libanez, dhe kur kthehem në Liban, thotë pasi më dëgjojnë mirë, thonë po ti je francez. Në fakt unë jam të dyja, thotë, dhe njeriu kjo është shtresim për shembull, se si në një moment ne e kemi provuar që në situata të ndryshme brenda nesh merr prioritet një gjë që është fakt pjesë e jona, por që për shkak të rëndësisë që ka përballë, për shembull, që mund të jetë një debat shumë i rëndësishëm për familjen, dhe ne tregojmë një pjesë tonën se si mund të kemi këtë, po mund të jetë për arsimin, dhe ne tregojmë raportin tonë me muslimanë, po mund të jetë një raport midis nesh dhe fëmijëve të tjerë, për shembull, dhe gjua jonë kalon tek raporti patriotik, gjë që se bëjmë me komshiun që kemi te pallati ose me kolegun që kemi te puna. Pra, brenda njeriu ka shtrezime të ndryshme që duhet me dhënë rëndësi, por nëse ne këto shtrezime të njeriu nuk i kemi në një lidhje që ka të bëjë me traditën, me besimin, me historinë, mund të mbetemi me përgjigje të çastit që nuk na thon asgjë, dhe që e bën njeriu pastaj të marrë një devijim ku më shumë rrezikon mos ta njohë vetveten pas sa kohësh se sa ta njohë atë. Nëse kalojmë tek realiteti shqiptar, ajo që ju shpjegoni ose atë që arrin të thotë moderniteti, a është përkthyer si duhet në realitetin shqiptar, ose edhe këto që u thoni, a janë të përkthyera si duhet në realitetin shqiptar, si funksionon realiteti shqiptar? Ne jemi të rrezikuar për disa gjëra. E para, kemi një identitet shumë të vënë shumë pikpyetje nga komunizmi, që ndryshoi raportin për historinë, për të shkuarën, për kulturën, për mendimin, për gjitha këto. Dhe pastaj kemi nga një identitet tillë në një identitet që shumica e shqiptarëve, gjysma e popullsisë jonë jeton në shumë vende të botës dhe ka gëshëtuar kulturën, të shkuarën me traditën e vendeve atje, domethënë, dhe ne ndjejmë këtë që kur, për shembull, shumë shqiptar kur takojnë kushërinjtë të tyre, miqtë të tyre, familjarët të tyre që kanë jetuar në një vend evropian apo në një vend tjetër amerikan, dhe ndjejnë direkt edhe ndryshimin, që thotë, po nëse bëjmë këtë, ju se bëni këtë, si jeni bërë kështu, pse nuk bëni këtë, domethënë, pse nuk zbatoni ligjin, si mund ta hidhni plerat në rrugë, për shembull, pse nuk respektoni policin, si mund të kthini rregullat e qarkullimit, pse nuk marrni rrallë, për shembull. Dhe e çuditshme është se si imponohet kjo gjë, për shembull, që një njëti shqiptar, bëj fjala, deri
deri mbari, që vjen nga Roma, për shembull, deri mbari respekton dhe rregullat dhe edhe ato koshat e plerave. Dhe sa zbret në Durrës bifela, shmang rregullat, shmang koshin e plerave për të hedhur gjërat, për shembull, nuk respekton semaforin, si ka mundësi, domethënë ç'a ndodh. Pra, kultura ka shumë rëndësi dhe mënyra se si vlerësohet ajo në një vend ka shumë rëndësi për njeriu. Pra, dalim që kultura është pjesë e identitetit. Patjetër, është identiteti. Njeriu fillimisht është qenie kulturore. Njeriu është qenie kulturore. Njeriu ndryshon kulturalisht, spara ndryshon kulturalisht, nuk ndryshon me ligj. Pavarësisht se ligji ndihmon të vendosi kulturën, por ligji është më mbrapa. Kultura është ajo që e dallon njeriu. Dhe këtë kultura ta kanë formuar, nuk është rasti, për shembull, që po marrim prapë Shqipërinë, që komunizmi në momentin e parë që bëri mori lidhjen shkrimtarëve dhe kinostudion në zotërim dhe aty funksionoi dhe aty investoi shumë për ta ndryshuar njeriu kulturalisht. Dhe një fakt tjetër në cilën ndryshon në epoka komuniste, e cila arrin të krijojë njeriu e ri, është edhe arsimi. Në arsim sot, duke parë rastet ekstreme, mund të themi, njerëzve të cilët kanë lënë shkollën dhe janë bërë të pasur, mund të tërheqin sot shumë njerëz që mendojnë se arsimi është ndoshta një problem i cili nuk jep ndonjë zgjidhje për njeriu. Jo, arsimi edukon. Nuk kam ta themi qartësisht. Jo, e them në periudhën e modernitetit. Ajo që shifet, domethënë që arsimi jo gjithmonë është zgjidhja dhe kjo është diçka që unë kam pasur se po përhapet në maksimum, të paktën në Shqipëri, duke parë disa raste të njerëzve të famshëm, të cilët janë bërë shumë të pasur duke lënë arsimin dhe kjo duke se ka ndikuar paksa edhe në shoqërinë tonë. Prandaj dhe ju pyes për këtë. Jo, unë njoh njerëz të cilët kanë diploma dhe mund mos thonë asgjë, dhe njoh njerëz pa diploma që thonë shumë gjëra të rëndësishme, sepse ka shkollë tjetës, ka dhe shkollë me libra. Dhe nuk jam as pak, domethënë, kështu skeptik për të gjykuar dikë që edhe pse nuk e ka fakultetin apo doktoraturën apo masterin edhe ka bërë prokopi në punën e tij, për shkak se jeta i ka dhënë leksione të rëndësishme, domethënë, dhe për mua nuk ka asnjë lloj problemi, domethënë. Madje me mënyrën se si e kemi çuar shkollën sot, duket sikur e ka humbur atë fillin për të ndërtuar. Shkolla është një vend ku ti nuk formohesh kulturalisht dhe se këtu ka rol familja, ka rol shoqëria, ka rol arsimi vetëm të edukon dhe të jep shinat e duhura për të shku diku. Por ne jemi të bindur që jo të gjithë ato që kanë mbaruar shkollën janë më të aftë se sa ato të cilët s'e kanë mbaruar shkollën. Është vetëm një shans, ëh. Dhe ky ka një problem në botë, por si e kanë zgjidhur? Bifela, ti nuk gjykon dot votat popullore për të çuar njerëz në kongres apo në senat, siç kanë vendet të zhvilluara apo në parlament. Çështja është një shtet ç'bën, për shembull, si e kanë zgjidhur vendet e përparuara. Kanë institucione që nuk i lënë këto të zgjedhur të jenë rastësisht aty, ose kanë grupe konsultimi që një ligjvënës përpara se të shkojë dhe të propozojë një ligj, të jetë i këshilluar me ato të cilët janë ekspertë të kësaj fushë. Pra, është e drejta e popullit me zgjedh përfaqësuesin e vet. Por ligjet dhe një vend nuk ja lënë rastësisht këtë gjë, por ka institucione të tilla që i zgjedhuri të ketë lidhje me institucionet e dijes. Për të shmangur rastësinë në këtë pikë. Në Shqipëri kjo nuk ndodh. Në Shqipëri kjo nuk ndodh. Pra unë nuk them që ne të rregullojmë dhe të mos lëmë asnjë, sepse ne kemi parë për shkakun që si e kanë mbaruar dhe shkollën këtu. Kjo është e trishtimi jon për shoqërinë shqiptare se si e kemi zhvlerësuar raportin diplomës, fjalës dhe gjërave. Por ama në një krah kanë të drejtë të gjithë të zgjidhen dhe të zgjedhin, në krahun tjetër është shteti që përmes rregullave nuk ndërton diga të tilla që rastësia mos bëhet mbret, por të jetë brenda një raporti kulturor, logjik, ligjor dhe e thonë dhe shkencat politike, domethënë që kultura vendoset përmes ligjit, por duhet kesh një kulturë për vetë ligjin së pari. Një pjesë të madhe të popullsisë përmes ligjit ja imponon këtë. Vendet qofshin ato të cilët
nuk duhet marrë si shembull diktaturat, sepse ato e kanë vendosur vetëm kulturën e tyre, ligjin e tyre për të nënshtruar, por flas për vendet zhvilluara që përmes ligjit kanë orientuar njerëzit drejt një kulture të rëndësishme. Këtë mund ta shohim edhe nëpërmjet fshinjve tanë, se nuk është se jetojmë në një vend ku jemi të rrethuar nga njerëz të cilët bëjnë njëta gjëra si ne, se fshinjtë tanë këtë ndoshta e kanë rregulluar. Mjafton të kalojmë kufir dhe të shohim ndryshimin. Megjithatë, ajo që do të pyesja për të mbyllur, domethënë gjithë bisedë, lufta e sotme bëhet nëpërmjet ekonomisë, pra shtetit i fortë i cili është detyruar të tjerë që ta ndjekin nëpërmjet fuqisë ekonomike që ka, dhe a është kjo një mundësi që një shtet i fuqishëm nga ana ekonomike të imponojë ty dhe një lloj identiteti në mënyrën e lidhjeve që një shtet ka me një shtet tjetër? Kjo betejë njihet normalisht, por sepse më parë kanë qenë luftra ballë për ballë, domethënë në të cilat imponoi kultura e një vendi drejt një vendi tjetër, që nga Roma me Greqinë, që mund të themi që Roma tha ne pushtuam Greqinë me armë, ajo na pushtoi me kulturë, pra. Po, ndaj dhe themi që arma më moderne dhe arma më e fuqishme që mund të ketë njeriu është kultura. Dhe ndaj dhe një shtet ka të detyrë që të rrisi raportin kulturor të qytetarëve të saj, që ato mos rrezikohen nga asimilimi, sepse nëse mbetemi vetëm si raporti i ekonomisë, atëherë çmimit mund të vendos gjithçka, domethënë dhe ti je i detyruar nga ti je në treg, domethënë për çmimin. Dhe ti rrezikon që dikush të blejë gjithçka për shkak se ka para. Po. Por njeriu në fund fare kupton që nëse mund të ketë shumë para, por nuk ka as identitet, mundet që të humbas vetveten, të humbas gjithçka tjetër dhe të jetë pjesë e një tregu, po jo pjesë e vetvetes. Kështu që për të ruajtur një kombë, për të ruajtur një popull, institucionet forcojnë raportet kulturore, identitetin vet kulturor, që njeriu të ketë pikë reference, domethënë për të kthyer përgjigje atyre që atyre elementeve që e bën ndihet ai që është, sepse njeriu ka nevojë, është i kufizuar, e kupton veten përmes kufijve, dhe ka nevojë për identitet. Ka nevojë që të orientohet dhe të identifikohet me diçka që e bën atë të jetë ai që është. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë kur them këtë gjë, jam kundër këtyre këngëve që sa krenar me qenë shqiptar, se nuk është mund të jesh krenar me qenë dhe francez, dhe gjerman, dhe italian, dhe nuk shikoj asgjë këtu në krenare. Kjo është nacionalizëm, pastaj kalon. Jo, këto janë pasojë e zakonisht e bëjnë vendet e vogla që kanë nevojë për një frymë më patriotike dhe kalojnë në këto ekstremet që gjajnë si slogane që më shumë e dëmtojnë njeriu se sa e forcojnë tek ajo që me cilën duhet krenohet. Për shembull, nëse ti thuaj jam krenar që jam shqiptar, e para nuk është merita jote që ke lindur në këtë vend, ka qenë fati, domethënë Zoti të ka sjellë në këtë vend puna që ke bërë ti për të qenë i tillë, dhe si e përfaqëson ti këtë emër, si kur përballesh me tjerët, çfarë bën ti për ta përfaqësuar vendin tënd, domethënë, dhe si e jep ti tiparet e vendit tënd, e kulturës tënde, e simbolikave, si i mbron ti ato, domethënë. Pra, këtu mund të fillosh me krenarin, po thjesht se ke lindur dhe je i tillë, nuk e thënë asgjë. Megjithatë këto pikpyetje secili mundet që të mendojë rreth këtyre pikpyetjeve që ju ngritet. Unë falenderoj që ishit me mua në këto minuta. Isha kënaqësi. Ndërsa mi që ishim me pedagogun Agim Baçi, që është redaktor i revistës Medius. Revista Medius tashmë ashtu siç e thash dhe në fillim, është institut komunikimi dhe mundet të gjeni tema mjaft bukura që kanë të bëjnë dhe me realitetin në cilin ne jetojmë. Unë ju falenderoj që më ndoqët dhe ju le takim javën e ardhshme ku do diskutojmë për një tjetër temë dhe me një tjetër të ftuar. Deri atëherë, uroj të kaloni sa më bukur.